Çfarë bëri qeveria, shteti, për të mbrojtur të dhënat e qytetarëve shqiptarë? Unë përmendaj që u krijuan disa institucione. Dhe brenda Acceskut u krijua edhe CERT-i, po ashtu dhe Drejtoria për hetimin e krimit kibernetik. Të gjitha këto institucione që duhet vepronin për të parandaluar. Pra, nuk jemi më në fazën që ne të reagojmë pasi sulmi ka ndodhur. Është shumë vonë në fakt për një sulm kibernetik që të reagosh pasi ka ndodhur. Do duhet që të reagosh dhe të marrësh masa paraprakisht që sulmi të mos ndodhi. Sigurisht që është një shprehje e ditur tashmë, e pranuar që siguri kibernetike 100% asnjëherë nuk ka, por kjo nuk do të thotë që të na përsëriten sulme kibernetike të tilla, sepse dal aty ku thash pak më përpara që është në fakt ulje e integritetit të një vendi. Nuk ka rëndësi se çfarë të dhënash dalin. Dalin apo jo emailët mes punonjësve të administratës të kuvendit apo të deputetëve. Nuk ka rëndësi kjo, se me shumë mundësi emailin nuk e përdorin për shumë gjëra, por gjithsesi është ulje e integritetit dhe nuk do duhet të dalin këto lloj informacionesh. Pra duhet ishte e sigurt të paktën një institucion si kuvendi. Dhe është e mundur ndoshta rikuperimi i këtyre të dhënave që mund të publikohen, që janë publikuar deri tani, apo aq sa u bë mundur rikuperimi i atyre në 2022?